lidhja e dy njerëzve, burr dhe grua, të cilët më parë kanë qenë të panjohur për njëri tjetrin, kanë qenë të huaj, të panjohur për njëri tjetrin, sigurisht që është një shenjë, është dëshmi për Allahun subhanahu wa ta'ala. Është një dhunti që Allahu azza wa jalla ka falur racës njerëzore. Meqense martesa pas ka një pozitë të tillë në racën njerëzore, në shoqërinë njerëzore, sigurisht që Allahu jalla wa ala ka nxitur për të në Kur'anin Kerim. Po kështu profeti alayhi salatu wassalam ka nxitur në traditën profetike. Dhe argumentet janë të shumta. Thot profeti Zotit sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam: o ju djema, ai i cili e ka mundsinë për të martuar, pra e ka mundsinë ekonomike, i ka mundësitë fizike, ai i cili e ka mundsinë për të martuar, le të martohet. Më pas thot: fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Sepse kjo gjë, pra martesa, e mbron më mirë shikimin dhe po kështu organin e njeriut. Më pas profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam i jep orientimin nëse dikush s'ka mundësi të martohet, duke thënë, dhe ai që nuk ka mundësi të martohet, atëherë le të agjëroj. Martesa është prej traditës së profetëve, është prej sunnetit të gjithë profetëve. Ndaj dhe Allahu xhalla wa ala thot në librin e tij: kemi dërguar të dërguar përpara teje dhe vendosëm për ta bashorte dhe pasardhës.